dhe unë jam shumë i lumtur që shoh gjithnjëm shumë në Shkodër të shpirt si për marje, këtë guxim, por edhe këtë vizion, i cili na rrit shpresat se shumë shpejt kjo frym e re si për marje dhe ky bashkëpunim midis gjithë atyre që bartin këtë vizion dhe këtë kurajo për ndryshim, do të bëjë që Shkodra të zgjojë akoma më mirë të gjitha potencialet e saj, ende të fjetura, ky shpirt sipërmarrje, duke patur një mbështetje më të madhe, më të plot, nga ana e qeverisë, nga ana e pushtetit vendor, pa tjetër që do të sjellë Shkodrën në një të ardhme të sigurt dhe do të japi kontribut të rëndësishëm që Shkodra të ribëhet një ndër qendrat më të zhvilluara, jo të Shqipërisë, por edhe gjithë rajonit, ashtu si kurse ka qenë historikisht në të kaluarën e largët.